Mëngjes të gjithëve, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Reze Dielli. Në programin e sotëm, përveç se hapësirës tonë të gatimit, do të diskutojmë për parandalimin e zjarreve në shtëpi, duke qenë se kemi shumë pajisje elektroshtëpiake dhe rrezikshmëria është e lartë në temperaturat e larta, po ashtu edhe në ambiente të tjera akomoduese apo ambiente në sipërfaqe të mëdha në pyje pullota, si është gjendja për këtë vit dhe cilat janë këshilla që do të na japi eksperti zjarrfikseve dhe si duhet të reagojmë në rastin e rënjes së një zjarri. Do të kemi gjithashtu parashikimin e avortyjeve, gjë të cilën nuk e arritëm dot të ndiqnim ditën e djeshme. Në kuzhinë kemi receta shumë të thjeshta sot dhe të shpejta, kështu që na ndiqni deri në fund të programit. E jani me mua të shkojmë në kuzhinë më një herë. Mëngjes, mirë të gjeta. Mëngjes, mëngjes. Në kuzhinë me të ëmbla, me gjëra të mira sot na ke pritur. Po. Me çokoladë. Çfarë na gatuar sot? Të bëjmë disa çokoladë të vogla me shumë pak produkte. Kur themi me shumë, nuk themi 1 2 3, po 1 2. Dhe gjys, aty ngelemi tek treshi. Desha, desha me sot, tre janë. Thashë të çoj 2 gjys, po tre janë. Me banane, kos, një çokoladë. Përse thash tre, sepse vërtet janë tre. Nëse ne duam ne mund të shtojmë disa fruta të thata. Nëse nuk duam, absolutisht. Por, tek nëse... Ti ta ganit këtu si të shmangim do tun. He, më thoni ju. Po e marrë në mëngjes. Të më dhëmë stomaku. E, mosha ime më kupton. Kjo gosa këtu s'po kupton se hu. Jo, jo. Është gosa ime në mosh. Kupton më shumë se... Vritet stomaku nga ushqimet të thata të qastit. Këtë jo, këtë jo, dhe onda një kanë filluar. Me dietën që bëj faktikisht marë një 2-3 biskota për të më thithur lëngjet e stomakut. Se duam, zullam, ne fillojnë ato lëngjet e stomakut na... Po jo të mkaj, se ti e the një shembul, se si të vjenë ty dhe si e përdor në të mirën në shëndetje në shien tënde. Ta gani duke qënë se është një... Ajo që ka duat i mëshoj më tepër është një kompani shqiptare, një prodhim shqiptar, made in Albania. Prodhimet të biskotave që kanë shumë vite në tregun ton, kanë gati 20 vjet, dhe vinë në shije të ndryshme, punuar me shumë dashuri. Këto që kapi Albana ishin biskotat e sherbetit, më njanë kemi biskotat e çajit, biskotat të tjera, një kategori e gjërë e taganit, gjendet në raftet e supermarketeve, një pjesë të hapra të tyre, se këtu në të tryezën tonë nuk mund t'i mbajmë do të gjitha pako dhe gjitha prodhimet që tagani sjell, po keni biskotat të ëmbla, të kripura, me drithra, me burum, me miell integral, gjithçka që ju nevojitet për të shijuar kafen, çajin, për të gatuar recetat të ëmbla, dhe mbi të gjitha për të kënaqur shijet tuaja. Ndaj edhe Tagani është në këtë udhtim gastronomik me ne për t'ju sugjeruar një prodhim shqiptar punuar me shumë dashuri, po ashtu për të na ndihmuar dhe ne në recetat tona. Biskota që do të zgjedhim nuk kanë shumë sheqer. Çfarë do lloj biskota? Ëmbëlsinë do t'ja lëm përmes do ja lëm kur shofat çokoladën që po shkrin. Dhe bananes. Pra kemi një recet të ëmbël, çokolata me banane dhe me kos. Të shohim pak produktet që ka kjo recet në listën tonë të shkruar. Kemi frutat e thata, të cilat i bëjmë në copëza të vogla. Kemi 3 banane, 500 gram kos i kulluar, i trash, një çokoladë kuvertur dhe këto frutat e thata të ndryshme, se që janë bajame, rrush të thatë. Qa të doni ju? Ka si uska brënda, ka farat të ndryshme, shfar ju keni më kolaj në shpi. Tek farat, mos ndikoni fare nga unë, sepse unë gjithmonë mundohem që të kem ato produkte shfar ju, e keni më të letë të ndodhen dhe t'i bleni. Ja, këtu, më jep dhe një biskot këtë një ke? Një copa po një pakot? Dë copa. Po thola treqë, sepse e di që njëra nuk do... E ketë shumë të gjatë të gjithë. Me poetin bëhemi tre, mi ishte vjetë në shok të re. Në moshtë të re, ja. Direkt, prandaj nuk e kalova në blender, sepse nuk dua që mua të më thërmohen fare. Atëherë, unë do t'i vëmë basë masës që kam, do vedë dy biskota, një pa tjetër që do t'alë me kafen. Si, s'kam pirë as kafe, as gjithë s'kam pirë. Ta bëjë unë të një kafe, një, sa të mbaroj qokolata që t'i zëmë vëndin kafe. Do t'i vendosja,
tila. Një çokolat të cilën shumë kollaj fare në... E kam lënë që të shkrijet. Banjomari. Vash, se nuk po duhet edhe... Më me shpecimet të madhe nuk po duhet. Dhe... Gati është gati. Tu. Marë. Prerje. Në disje, nuk është të më duhet në një formë u bubu qameti. Ja. Të gjitha do ti. Tani, të duhet në shumë letrën, në vendosë në dy të tila letrën. Unë do t'japë një këshër. Dhe t'jitë me madhe nuk ka problem. Pra, është një mbëlsirë aqe thjesht, sa që... E di që do më jetë të shumë shpenzime. Pas shpenzime, se ti po të shkoshe të marrësh dy banane që janë pjekur më tepër, sepse ne nuk ka duhet në një pjekje, i ke lirë. Do marrësh një kosi është akoma më lirë. Po të duham, vendosim frutat e thata, po nuk të duham shumë mirë, ne kemi biskotat. Dhe në çdo shtëpi gjenden biskotat, jo për fëmijët, jo për moshat më të mëdha. Po për ne, për kafen e mëgjesit, po darkën që sikur të tororitemi pak, kur të një, në këto tre produkte, një qokolat, për qokolatën e marim, nëse nuk e keni kuvertur, mërë një qokolat tjetër, mërë një të bardë, mërë një si të doni ju, si në basë shies, nuk ka problem. Po pak qokolat e marim fëmive. Po kakao, pak gjallë, ja ku bëhet. Se bëhet një masë, kështu si musë. Asgjë tjetër, nëse nuk e keni këtë fare, mos e vendosim, mu të vendosim pak rëqen. Asgjë tjetër. E qove fare në... Po, mjafto që baza... Minimale. Pra, baza të jetë vetëm biskota dhe kosi. Biskota dhe kosi. I vendosim. Tani të shofim si do të marim formën qokolatat. Ja. Treshe ose dyshe me banane të prera, në copëzat të vogla. Këtu, kështu. Fillojmë. Edhe një letër tjetër atje avash, më të voqë të bëje. Ja, prerja këtu. Shodhi servirim si që janë, ka do ngrinë do jenë në frigorifer, besoj. Marë. Pra në mënyrë të tregullt, nuk po themi se du t'i bashkojmë në një tas. Të gjitha. Jo, të tila bëhen. Pra një kosi trash, i kulluar, nëse e keni në shpide... Salt kosi, është akoma dhe me lirë se kosi, qëfar të doni ju, qëfar të doni ju? Por, opa... E qim këtë sajo ka shkrirë tashma. Shkë si unë bush plot, ja të të ndimojnë. Po, të bërë atis me kosi. Ka që e këtu. Pra... Me të ëmbla qofsh. Mi që sishte qokolata, pak. Me të ëmbla qofsh. Asaj u friksova dhe unë, por... Për pash ishte kosi, ajde, thash. Shumë zhurmë për asgjë, nuk e kuptova këtë gjë. Jo, për një qasë mendova, thash kur e vojndosa kafen, se zakonisht kafja në derë dhe të ty. Nuk ka shansë që të... Atë e kam talent. Nuk i largohem do talentit tim. Jo, ndaj do t'i japë atë vëmëndin maksimale, kur në barujmë recetën e qokoladave për përgatitur dhe kafen e mëngjesit. Të masë këtu. Të gjithë të masën. Do të kaloj, ja. Për duhet bolë shumë me kosë. Po. Lashët pjetërën, pa gjë e lashët pjetërën. Po nuk e pash. Merë borç nga të tjerat, nga pak. Dhe ja. Dhe imbulojmë. Pra, vendosi pastaj edhe biskotat, frutat e thata dhe qokolatën. Dhe të gjitha këto përgatesa
do t'i vendosim të ngrinë, të ngurtësohen. Po, dhe më pas, unë do të vendosë çokoladën. Ah, çokolada do jetë pasi të ketë marrë ngurtësim masa. Dhe, duke vendosur në këtë letër, ne nuk kemi nevojë direkt hiqen shumë kollaj. Pra, marrim bananet, i presim në disje, kosin si që e kemi, nëse ju kosi juve është i holë, keni në shpirë tollë fare, mund të shtoni pakos fare qumë shpanda. Nëse nuk keni qumë shpanda, shtoni pakos fare një sështë. Vetën thjesht punojni pak një sështë, me ujë që tjetë amame bolshme. Në moment, ne vendosim çokoladën që duke vendosur poshtë në një bagnjumari që quhet, në një enë të vogël, si për vendosin një qelç ose inox, nuk ka problem, përzini derisa ajo mas shkrihet. Në sipër, ne do t'i vendosim të tilla. Unë nuk do t'i vendos tani, por t'a lë të çokoladë, sepse ka atë shtresën e sipërme. Pra, e vendos direkt në frigorifer, e kam boshatisur pjesën e parë shumë kollaj. Desertarit e ngrirja, që të na përshpejtohet pak procesi, kështu do të presim derisa të përfundojmë dhe gatimet e tjera, dhe do t'ja tregojmë të përfunduar. Le të kalojmë tani në pjesën tjetër dhe shohim edhe një herë recetën. Tek e para direkt. Pra kemi kosin ose salcën e kosit, si të doni ju, nuk përbën problem, du t'a lë këtu në nxehtësi që mos t'a heq fare, dhe receta që është... Recetën që sa përgatuam, pra me çokoladën, banane dhe kos, keni vetëm 3 banane, kos të trash, çokolata dhe frutat të thata. To ishin produktet, nëse po ishënonit dhe po shkruanit qëfar gatuam dhe si e përgatitëm në këtë recet. Tani do të kalojmë tek receta e dytë, ajo kryesoria drekës, që na duhet për pjesë sugjeruar për ditën e sotme. Na i sillat Elbana produktet dhe cilën të përmëndim. Buka me qumësht. Buk me qumësht? Po, buka me qumësht. E zën buka me qumësht, pra jo se të bëjmë përshesh me qumësht. Buk e zën me qumësht. Buk e zën me qumësht. Ta shohim pak recetën, këto janë produktet në tryez, pa tjetër që ju duhet një mjeli mirë. Kemi zidhur mjelin Ola për gjdo përdorim, 500 gram, gjysmën e paketimit të olës, një gotë qumësht, 2 vez plus 1 vez tjetër për lyrje në si përfaqe, një filxhan vaj ulliri, 3 lug gjalp të tretur, një lug kafeje sheqer, një lug kafeje krip, maja e bërë vetë, apo e blerë? O, maja e bërë vetë? Po, maja e bërë vetë është që del nga buka. Pra, e lëmë në kavanoz, edhe është maja e bërë vetë. E zënë vetë, e kuptohë. Thash, bira, kërpudhat, ku i gjete, si e gatove, si e përgatite. Majan, unë majan e përdoj që s'mon të butë, pra jo të bërë vetë. Që e bënë vetë, mi e bëna vizë që ta bëjmë vetë. Unë për vetë e zhjetë direkt të komadi, ja, të kalupin e voglë këtu. Êshtë aqë produktiv, sa ju nuk e keni, sa se keni i denë. Ato që e ka në shpi, e ka një denë. Pra unë të kalupin këtu, edhe është një masë që me njëherë aktivizohet. Ja, për njëherë aktivizohet si masë. Ne po bëjmë një guit të vogël ndërko që ti aktivizon majan, aty ku ke blerë dhe majan në konat. Shihni pak atë sistemin që sa pokaloi me avull për ti mbajtur të freskëta frutat dhe perimet, aty mund të konsumoni dhe një lëngë të freskët nga frutat që servire. Dhe pa dyshim për të qasur në një oaz të këndshëm me shumë lëshmëri dhe larmishmëri produktesh, të cilat vinë ekskluzivisht për konsumatorin shqiptar nga konat përmes linjave më të njohura italiane, që në realisht kanë vullën e traditës kulinare italiane. Të gjitha linjat më të mira dhe prestigjoze janë në konat. Zgjidhni dhe ju produkte cilësore, dhe për të rritur atë besueshmërinë që duam të gjithë tek konsumatori, është një raport special i ekuilibruar me cilësisë dhe çmimeve të produkteve në konat. Faleminderit që jeni bashkulltar në programin tonë, ku erë pasere, jo vetëm erë pasere, por në mënyrë të përditshme dhe sistematike, ne zgjedhim të gatuaj me produkte cilësore për të patur rezultate, jo vetëm të mira dhe të bukura në gatim, por mbi të gjitha për të kujdesur për shëndetin tonë. Ju shtroni tryezën, për të tjerat, mendon konat dhe Albana. Pa tjetër që po. Atëherë, me produkte që vendon konati dhe unë, ti ekzekutoj ato produkte, më duhet qumësht, më duhet majaja, deri sa unë të atresë.
Nëse ne do t'i shtojmë ujë të nxehtë, normalisht ne do ta djegim filmin, do djegim majan, kjo është djegja e filmit. Pra majaja digjet patjetër dhe nuk na aktivizohet ashtu si duhet. Pra buka nuk fryhet nëse është ujë i nxehtë i nxehtë. Ju e keni parë shumë mirë, edhe te brumi të njëjtin gjë kemi. Brumi lëshohet. Jo 1 kg miell, pas 2 kg miell nuk e mbledhin dot. Tu do të shtoj sheqerin. Sheqeri dhe majaja aktivizohen më së miri. Në çdo përdorim të majas, e do një thrimë sheqer, sepse e aktivizon më së miri dhe na jep rezultat më të mirë të brumit kur të fryhet, sepse ushqehet ajo kërpudha, kemi thënë her pas here në program këtë, edhe ne nuk e kemi ditur, ekspertët e tjerë na e kanë thënë, që të kuptojmë se çfarë ndodh pse fryhet brumi. Shëndezëm. Masë duesh e për lyeri, ajo, apo vetëm e verdha. Okej. Lash të verdhëm vetëm. Na i mbaj ato lëvoshga, se një ditë... Të kam mbushur atë, e peshet e kam mbushur, sepse kam bazën e lules të bërzyloku, se dua, më duhet sot bërzyloku, për të mbajtur sa më, në gjendje më të freskët. Tu, më shtarë, shtarë. Dhe pas si ke hedhur ato ushqyesit organik. E po ishte me lëkurat e banane, ma dhe lëkurat më snaji, se o t'i thajmë lëkurat e bananeve, do të marim 2 lukë gjelle nga kafja turke ama, do t'i thajmë lëkurat, do marim kafe, do t'i grim në atë grirësën tonë, do t'i bëjmë pluhur, do t'i shtojmë dhe plurin e lëvoshgave të vezve, dhe ky është një plur organik për të gjitha bimët, për gjitha lulet që ju keni, pa as një kosto. Në vënd që të shkoni të blini me lek ato përbërësit e tjerë që ju ndimojnë për rritjen e frutaperimeve, përdorni këto përbërës organik. Shtoj vaj! Do thoni ju sa banane duhet të blem, flasim për balkonin, se mund ushim të aratat të tëra me kafe dhe miel lëvoshgash. Shtoj të gjithë masën e qumshit. Krip sheqer. E bëjmë pa nga fushpamja. Marë. Mielin. Ta e thunë? Ja, ja, ja. E edhim këshu direkt duke e trazuar për të zëmbrumin. Pra mua më duhet gjysëm kile. E kam thënë vazhdimisht për të gjitha anvisat. Ju keni masat e shkruara me gramatur të gjitha. Unë të mund të bëj më pak. Pa tjetë mund të bëj më pak. Do të që bëjde më shumë në varësi të oreksit që vizotëron këtu. Masat e duhura janë atje, dhe nëse unë them një kile, o dhe unë hedhë gjysëm kile, pa tjetër që dhjetë që masa është gjithmonë sa i thatë është mjeli, vezët, sa është masia e vezës mund tjetë smolë ose mund tjetë ekstra lartë, që është e madhe fare-fare. Nëse unë qumë që në hedhë të nxehtë, mua më përbën një problem, duhet të marrë akoma dhe më tepër mjelë, që sa po e thamë, pra janë shumë komponentë që janë bashkë, edhe të sjellin që ju atë mund të quani në thojza dështim, por është e duhura, është realiteti. Pra ju keni masat e duhura, nëse jeni më pak, normalisht i pjestoni, dhe në të kundër të në shumë zone. Do të shtoj sërish të masën e mjelit, unë këtu nuk kam masën e duhur. Nëse të duhet, kemi tjetër këte. Nëse më duhet, unë prandaj e kam lënë dhe mjeli ola, është që më nderon dhe më nëzirë faqe e bardhë. Nëse ju do një ta bëni bukën e ëmbël, pa tjetër që mund të shtoni atë njëllim portokalli që keni. Keni një portokalli, keni dhe një të verda. Që fryhet vetë. Që fryhet vetë, nuk keni nevoj për majan. Me fluhur. Nuk keni nevoj për majan. E më rakësë si së magjika. Sepse e ka vetë fryrësin. E kemi thënë nëse ju doni të bëni me sot, bëhet kulaçi, dhe pluri pjekës thjesht ka aromën, ka të njëjtën funksion me sot, pra shtojmë sot dhe pluri pjekës është e njëjta gjë. Normalisht si nëna dhe bia, sepse pluri pjekës jep një aromë më të mirë brumit. Po. Mama dhe bia. Fiks. Gjithmonë soda është mama. Tani. Filloj dhe... Tani du të punosh për sëmë do. E punoj me.
sa më shumë të punohet një brumë, aq më shumë rezultate na jep në fund fare. Bukë shtëpie me qumësht. Shohim dhe njerëz së bashku recetën e shkruar që dhe ju të keni ato galeritë tuaja të fotove që i bëni recetave tona, siç na keni treguar. Na duhet të përgatisim pra këtë bukë me qumësht ndryshe nga herët e tjera. E pasherë kemi sjell gatime me brumë për bukën e shtëpisë, sot e kemi sjell me qumësht. 500 gram miell, një gotë qumësht, dy vezë dhe një vezë tjetër për lyeria ose të verdhën e asaj. Një filxhan me vaj ulliri, 3 luk gjalp të tretur, një luk kafeje sheqer, një luk kafeje krip, maja të butë kryesisht ose nga ajo majaja që ju e përdorni për zënien e bukës dhe që e lini ditë pas dite. Kur merrni nga kjo maja, zini bukën, pastaj e lini pak për radhën tjetër. Po shikoja një kavanoz ande, prandaj. Kam një kavanoz vogël dhe po ta lëm një pjesë si maja. Për të pasur, po. Po. Mund të bësh bukë me ato petulla. Sa të shjefemi. Mund të bësh petulla pastaj me atë majan, e bashkon dhe me përbërësit e tjerë. Të ndryshme. Do të themi një gjë, që çfarë është brumë që bëhet e kulaçka, pra që hapen, qoftë të mëdha, qoftë të vogla, sepse kulaçka derisa është një pllumb, quhet kulaçk. Kurse sa hapet më madhe është pet. Pra nëse ne kemi një pet të hapur dhe 5 ose 6 kulaçka të vogla që unë i mbush ato me djath, normalisht i quhet byrek, nuk quhet kulaç. Kulaçi që ka sodën, mbasi nuk ka dhe asnjë gjë tjetër, mund ta bëni në formën e bukës, por nuk ka që ti ta hapësh me pet. Pa. Nuk ka mbushje, ka vetëm një mbushje që është në brëndësinë e saj dhe mblidhet si torb, si trast. Pa. Sepse duke gatuar, edhe duke i sqaruar. Tani mund ta gatuash, mund ta punosh rehat edhe mbi banak, ndërkohë që ne bëjmë atë shkëputjen tonë të derisa brumi fillon dhe merr gjithçka çfarë ka këtu në anësore. Po të duam ne dhe un dua që ti shtoj pak çfarë gjalp për t'i dhënë një shije akoma dhe më të veçantë. Do ta bëj edhe këtë ditëprim. Gjalpi është i shkrirë në temperaturën, është i butë fare. Shkoja, të këtë masë këtu. Dhe me këtë masë që bëjmë ne, krijohet shumë mirë peta sfoliat. Po. Peta sfoliat që është e zënë vetëm me gjalp dhe hapet vetëm me gjalp. Ja, e gjithë masa mblidhet, fundin. Më hithani shumë pak miell që unë të bëj mbledhjen sepse gjalpi normalisht ma zbuti pak. E mirat mirat dhe është kaq. Që ne ta lëm pak që të vi. Të qëndroj pak se ka majan, pa tjetër pa. Që jo ta lëm pak minuta. Por unë do ta zë dhe do ta lëm këtu që të vi. Një letër të lutem një këtu. Ja, atë që ke shumë mirë. E mbulojmë dhe me një pecetë edhe nga dritat. Ja, mos zë dhe kore. Dhe e kemi. Edhe një punim tjetër do t'i bëjmë gjatë publicitetit, kështu që ne do të shkëputemi për pak reklama dhe do të rikthehemi për të vazhduar me recetën e tretë. Ja ku jemi në kuzhinë, vazhdojmë të përgatisim receta për ju edhe të shijojmë aromat e këndshme që na sjellin pjekja e recetave dhe do të kalojmë tek një recetë e drekës që është një pul të gatuar pak ndryshe sot. Kemi përgatitur edhe bukën me qumësht, të cilën e kemi këtu dhe do ta lëm që të cilën vi pak. Le të vi pak. Na vi pak. Le të japim. Çaj bën ashtu apo thjesht në formë një çik kështu. Që mos a dalë. E di pse? Sepse punohet. Është si puna e tokës, sa më mirë të punohet, bëhet ajo qelizma, aq më mirë është. Prandaj edhe i bëjnë. Super. Po e lëm pak. Dhe me të verdhen e vezës, ne e punojmë.
do ta lyejm pak me të verdhën e vezës për t'i dhënë atë ngjyrën e bukur. Shihen shkëlqimin dhe do ta pjekim në fund, të sillim pulën. Po, edhe pula është për ta hequr. Buk e bërë vetë, mjefton të zgjithni një miell cilësor, miell të mirë që ju nderon në gatimet e brumit, sikundër është edhe buka, pse jo, mos e përgatisim kur kemi të gjitha mundësitë edhe kohën për zonjat që janë në shtëpi dhe gjejnë mundësinë dhe kohën për ta gatuar vetë në shtëpi, për familjen, tjetë ngrohtë, nga pak e nga pak. Sa të, sa të potiset mirë. Tani, unë e vendosë në furë. E vendosë në furë dhe nëzirë edhe... Mishë do ishte të qëndronë të akonë në tepër, dhe në ma duhet të pjekim dhe të tregojmë dhe në fundë. Pra nësëne do të lëmë, pa tjetër që do dyfishohet. Këtu unë kam një tiganë, sepse pullën e kam brënda në furë, e kam zirë, pa tjetër. Normalisht që duhet të marrë. Sa që në ka bërë kjo pulla dhe qëfar arome mirë që vikë. Po. Këtu unë do të shtoj një pjesë të gjalpit. Pra kam gjalpin, kam mjellin dhe mjellin e dim tani që unë nuk heq dorë kollaj. Nga mistri kemi që të po grurim? Me misër? Mjellgrurim. Mjellgrurim. Ja të shohim pak edhe njerë se recetën e kemi gati të shkruar. Pull me qull dhe arra do tjetë kjo recetë e shishme, e traditës, që shion në gjdo sinë, në gjdo vakt faktikisht. Mjafton të gjeni produktet e duhura, të pishni fillimisht një pull, ose mund të përgatitet kjo recet edhe me mish qingjë, mund të marim 4 racione. Mishit e qingjit, me barkun. 250 gram arra të qëruara, një lugë me miel gruri, 5 thelpinj hudhër, krip piper, gjalp i freskët, dhe lëngun e mishit të pjekur, që është super i shishëm dhe që nuk duhet të hithni, por duhet të përdorni në këtë recet, të cilën një ashtoni të këqulli. Ja, gjall, miel. Po të doni, ju mund të bërni dhe me miel njësri, nuk ka fare problem, sepse është në qull. Këtu i hodhe ato lukurat e bananeve? O, i hodhe anë, shif. Ja, se, do t'i vendosë aty të piqen pak. Se na duhem për lullet. Pa tjetër, që e shtoja vash. Po, me dorën e majtë, pak se më ngjarashe, po, kjo në na duhet, e punoj mirë, dhe e risa. Ja, filloj dhe, e punoj që mua mos të më kokryzohet, dhe e sa të bëhet një mas e një trajtëme. Ja, këtu, avash. Të mas që në kam të gjithën këtu tani, e transferoj dhe e vendos tek, duke e përzier dhe duke e shtuar një kohësisht. Të gjithë masën e tiganit, e kaloj këtu dhe filloj dhe e përzier. E lë, më duhet tani të marrë një tenxhere të vogël. Shtoj, nxehtësinë që të kemë të këtjetra. I bëj një ndërhyrje, jo kirurgjikale, po një zhvendosje. Një ndërhyrje të letë për ta shmangur paksa. Pak fare, shumë pak. Vetëm sa të them që unë shtoj vaj, sepse dihet që arat kanë vetë yndyrë. Të marrë pak një thikë. Dhe... Ti grimcojmë pak, mund t'i pëndeshe i bëjmë dhe të grirë si a jonë. Ja, bëj atje. Akoma dhe në mirë. Nuk t'i bëj fare pluhur, por do t'i lëmë mundësin që t'i jenë këshu me grimcat. Sa t'ila, po. Jo pluhur fare, jo. Dhe, marë... Që n'ka lojtit e rare kërë. Pudrën, po. Janë nga India që... Një këshu, nga pak. Ja. Filloj dhe e pastroj. Dhe e risa, mund të kemë
të masën. Oja, ka në një truk me... Me lëvoshgat... Ka, do të asjelu një ditë, se përdoren shumë shumë mirë. Këpëri këtu, stafën, mos në heqë pëshërin. Mos në heqë pëshërin. Duhet të kam enciklopedi për të gjëra. Nga ndo një herë unë, kur jam në shpi, edhe më duhet diçka, sepse në gjose nuk të dinim të gjitha, do ishim të gjithë dhitur. I them gosës për në një gjë dhe është... Maska truke, how to. Jemi brezi i how to, si të përgatisim këtë gjë me atë gjë, ose si të kombinojmë, si të përdorim ndryshe hudrën. Hudra, për shumë, me që se jemi të hudra, kështu si që bërë ti, marim maksimumin e vlerave të hudrës. Pra ndaj dhe unë nuk e kalova. Kështu, duke coptuar. Pra ndaj dhe unë nuk e kalova. Shpërthejnë aromat. Shkëputet ajo alicina, që është antibiotiku i hudrës, po edhe elementet e tjerë, dhe duhet të qëndrojmë vetëm pak, dhe më pas e përdorim në gatim. Jo në skuqet, po flasë për këto gatimet që hudrën nuk e kalojmë proces termik. Pra, deri sa ne të fillojmë të ndihem atë aromën, që lëshohet, deri aty lëshohet, normalisht vaj përthifet edhe bëhet një gjëndje që është më të thatë, vërtet janë futa të thata, po që bëhet për një thatë, sepse vajnë e ekzekuton direkt në zehja, do të shtoj të arat, hudrën, duke shtuar masën e kripës, edhe një mas piperi, deri këtu. Nga qulli paksa. Asaj mirë që dela, po së shkon dhe me këpone sotme. Pra duhet që të mbaj aromën. E kalë sërisht dhe e punoj. Dhe e punoj mirë mirë. Niki, nëzirë një kohë si shte dhe që të kemi kohë edhe qokolatat. Po, që ne të jemi të duhur. E heqë. Që të kemë, që Gabrielin të aketë fushpamin e lirë, e kam suar dhe për te e diska, kam suar. Nga një fjallë, nga një fjallë. Ja pra, si është masa. Kanë ngrimë, shumë shumë mirë. Mirë janë. Shumë shumë mirë. Vetëm zotë afroj aty që të mos... Jo, ja, unë do kaloj këta një. Këtu, sepse sërisht, deri sa të bëhet pak, Niki, e ullë aty? Ja, ja. Dhe fillojmë. Lëmë të fushpamin që të... dhe proj. Shifto e pak edhe, ja. Mbulo? Po. Masën këtu. Okej. Atër. Sërish do të vendosim në ngrirje pas qokoladës, apo jo? Po, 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 po. Pëllën dhe e punojmë. Që unë të kemë, të lëngu në trash. Normalisht. E punoj. Të sobën e kemi me vetë fikje, me vetë ndezje jo, sepse duhet pa tjetër që... Gjithës e duhet kontroluar, nëse do flasim për rezikjet e zjarë i sot, në kushtet e shtëpis. Aja, dole ta ma. Për para se të largohemi nga shtëpia, janë disa regula që duhet i kemi të shkruar aty në mur dhe në mëndjen tonë, për të mos rezikuar dhe të themi që u shkojmë në shpije e mbylla sobën, të stjerën. Të gjithë e kemi hekurin, kryesorja, hekurin, kryesorja. E lë, edhe pak të shikotani. Dhe të ngrinë fare më shumë, dhe të bëhen më të ngushta. Dhe nësi direkt, se dirë sa... Mund të përfundojmë dhe mund të i... Servirim, hajnë këshu si tip akulloreje. Kanë bananin, posin... Dhe janë ashtë mira dhe nuk kanë sheqer. Banane, se banane ashtë një frutë që ne fmive o japim në shkollë. Por e vetë në fmive, se unë japë nënës banane në gjesë për atë punë. Banane, biskot që të jetë. Dikur në thoshim që dreka duhet jetë e fuqishme. Po, brezim hante dhe darkën, edhe hante dhe grosh, hante dhe bërreke dhe qatë ishte. E mirë, edhe pa bërzëbiles. Dhe po të të pronte hanin të nesëme në mëngjes. Kjo ka qënë brezim,
Dhe e lumtur që kam gatuar dha të brez. Dhe mëngjesin duhet më e fuqishëm. Gjyshe dikur më thoshte, mëngjesin thoshte haje për vete, mbaje për vete, drekën, ndaje me të tjerë, falja, dhe darkën, darkën. Falja të tjerëve. E, po në ato vite... 2-3 orë para gjumit, konsumimi darkës, po, sepse duhet këtë të lësh po... Po, në orën 5 e kishin mbaru darkën, ne në orën 5 kishim... Kthen nga puna njështë dhe... Donim ato fetën e bukës me gjallë, me gjallë. Po edhe me sheqerë dhe me hujë që kur bashkosh, bashka jo, ikte si suva, një pjesë dilte me sheqerë, një pjesë dilte... I kishim edhe këto, pa tjetë që i kishim. Dhe shumë shumë mirë që i kemi jetuar, sepse dim... Se po më thonë në kufi, po ne që punojmë, jo më vim vonë, ato që vim vonë po. Nga puna... Jo, jo, e merë bukën me vete, e merë bukën me vete, kjo është zgjidhja. Me gruan, me të dashur, me të fejuarët, hajni bashkë këqëvare. Dhe gjithu zgjidhje në do të shtoj. Orë të vona, 12, një të hash darkën, është një mëkat. Është krim të i trupit të tëndë. Direkt, direkt, direkt. Si që kam, do të lë edhe pak, si që kam, do të lë edhe pak, dhe shumë, shumë, shumë pak në furë, sepse gjithë shka është e bërë, dhe këto thelpit, unë do t'i vë brënda, që t'i konsumohen të tila. Kajsh pra, kajsh bol sot. Kajsh, tre receta, bol janë. Ja, është e nxetë, bënë gjithë. Te ishtë dojnë gjëndi. Te ishtë dojnë gjëndi që të punojmë këtu me pjesën tjetër të produkteve. Jo, vendosa vezët, vendosa dhe banane, lyspat e bananeve, për të treguar tani. Ja, ta bëjmë atë shpete, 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 ja. Trupën tonë. Vazhdo ti të pasroj një qikun që të duket edhe qa të të bësh? Bëjmë një përsëritje dhe një përmbledhje si fillim, se çfarë përgatitëm sot, e nisëm me çokoladat, me banane, kostë të trash dhe me çokoladë, ju duhen tre produkte gjithsej, një çokoladë për të shkrirë në banjo-mari, bananen për të prerë në copëza dhe kosi. Frutat e thata që ne do t'ja shtojmë, do t'ja këshim shtuar frutat e thata tani, apo para se të konsumohet? Para se të... Para, para, para. Ta kemi në tryez, në si dhe ashtu si qështë, ta kemi në tryez bashkë me frutat e thata, ja. Që ishte receta jo në ëmbël. Kemi kaluar më pas tek receta tjetër e bukës, bukës të gatuar me qumësh, pra kemi zënë me qumësh dhe me maja. Dhe përfundua me pulën, kjo është receta e bukës, shënojeni, 500 gram miell, një gotë qumësh, 2 vezë dhe një tjetër për lyërje, një filxhan vaj ulliri, 3 lugë gjalp të tretur, një lugë kafeje me sheqer, një lugë kafeje kryp, maja e bërveta po e bler. Dhe receta e pulës me qull dhe arra, recetë tipike tradicionale, e konsumojmë nga veriu deri në jug, bën diferencën pa dyshim shia e pulës e freskët, e gjalpit, kemi arra po ashtu të qëruara, një grusht me arra, 3 lugë me miell gruri, 5 thelpinj hudhër, kryp, piper i zi, gjalp i freskët dhe lëngun e mishit të pulës të pjekur. Qull me mish pule ose me mish qingji, një recetë të cilën do të gjeni jo vetëm në këtë hapsirën që folëm bashkë dhe biseduam, por edhe në kanalin tonë në YouTube në Rezedielli. Recetat i kemi në tryez, oreks të kemi për të shijuar dhe degustuar, edhe të ëmblat, edhe të kripura. Tani do të kalojmë tek një truk, apo jo. Hajde me mua. Mi sillet dhe ato lëvoshgët po munde. Po me pa tjetër, ja, direkt. Shpesher kemi thonë që imbajmë lëvoshgat e vezve, sepse na duhen për t'i përdorur si pluhur dhe si ple organik për bimët tona aromatike të cilat edhe bananen, të cilat i përdorim vazhdimisht në gatimet tona, pra bimët aromatike, dhe bimët aromatike ne i sigurojmë nga kopshti Albanës, që sot do të na ndihmonte shumë mirë me këtë vazon. Ja, kjo vazo për shumë ka pas nevoj për ple organik, ka pas nevoj për... Edhe një vazo më të madhe, sepse vazo është e vogël, edhe prandaj është tare, di unë këtë gjë, po? Që ne e përdorim shumë, edhe në qaj, edhe në ëmbëlsira, edhe në gatime. Përveç se pa tjetër që duhet të kujdesemi për ti ujitur
mëngjeseve apo mbrëmjeve, sepse në drek patjetër që edhe lulet e shtëpisë po edhe bimët thahen dhe nuk ju bën mirë apo jo, dhe ti besoj se në mëngjeserët dhe në darkë ujit. Në darkë dhe në mëngjesin e kam të Por këtë tasolla që ta shpëtosh. Për lulet, shpëtojmë në xhiku. Për lulet e balkonit, edhe për bimët aromatike që mund të keni mbjell aty, do t'ju tregojmë tani një recetë të një pleu organik natyral që përgatitet me kafe turke, e shtojmë këtu tek grirësja, ta për vazo përbëj. Ja po e thë një dy lukë. Më dhe pak aty të bëjmë kafe? Shumë mirë, ashtë të mëndë kafe në bashkë. Do të hedhim në grirëse lëvoshgët e vezve, pasi u thamë, po për të qënë më e sigur, i dhash vetëm një pjekje të letë. Do t'i vendosim këtu. I vendosë të gjitha, se nuk në duhet pjesa tjetër. Mbledhim, ne gatuajmë çdo ditë me vezë, kështu që kemi mundësi të mbledhim edhe të tjera. Marim gjithashtu edhe bananen. Shife si e kemi pjekur. Në të kundër do t'a lini në diell për t'u tharë, të thahet mirë e mirë. Marim thikun këtu. Ose shumë mirë mund t'a kaloni dhe në tiganë, pa vaj, në tiganë, thahet reshket. Thahet reshket, po. Po ja heqë këto bishta, se nuk dua, shikon nuk duhet të tjetë e njomë, se do më pengoj me... Po, po. Qëse si, ja, po e për një copëzat të vogla. Dhe e me gusha. Për lullit janë, se kur do bëjmë dojmë masë për ta ngërën, ja. E me atë lullit, po, ato i apin atë lezitin. Jo, lezitin, po gjyra të ngërëshme janë, me lukurën e bananes, mund të bëjmë dhe receta. Dhe me fjetë. Te keku, te pankeku. Ja, të shofim të njësë se do bëhet një masë. Në bëhet një masë që ple organik. Të përfithet nga bimët. Të japim edhe një herë, të bëhet. Edhe të vendosim të toka përshumë këtë të mos ato që kanë obore në shtëpi. Po, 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 po. Tokë dhe pleha ty, dhe kanë mbjell lule apo bim aromatike, apo perime. Sigurisht që duhet jenë më të fata që të dali një ple më i lidhur, më pluhur, edhe një lukë të lutem. Marim këtu. Ky është një ple organik. Do t'ja shtojmë vazos, të duket puna që të bëmë, të duket tamam, si që i ka lezet. Dhe pa tjetër që do t'a punojnë pak nga brënda. Edhe, shiko, prit. Shiko, gafa ime ja ku është, sepse i kam lënë. E ke lënë dhe djeshtësina jo. A, lërë, kam. Po, ne një lukë do. Mjefto shumë është një lukë, më hadi duhet të punohet pak me dorë të pjesa e rënjëve dhe her pasere do t'i shtojmë ujnë, ja shtojmë ta një ujnë dhe do t'a nxjerim pa tjetër në djelë, marrë dhe një filxan me ujnë. Sepse ka një veti që këto të fatat, kur e plehërojmë, i vëm pak më të përplehë, i vëm ushqysin, sepse në këtë rast që e të ushqys, s'kemi pëse shkrim neve në farmaci dhe marim ushqysin ato që është në gjurë blu dhe kokra. Jo, jo, kemi pleun organik tonë, në gjithmonë. Kjo është, në e dura. Mund të jetë kafe, lumi kafes turke që ju pini në mëngjes, e mblitni dhe ato në një kavanos, e dertë një gjithmonë kur bëni pra. Gjithmonë këtë gjë kemi një kësi ka mundësi. Po, kërë e vendohë se... Filo vëzure mëndë një herë. Pu. Gjithmonë, bereqet e së një keqë. Mirë se herë dhe në rezi. Kjo është rezja. Bereqet e dhe zhvillim. Gjithmonë është zhvillim. Morëm lullin më të dobët. A ju kam thënë, kur ju shkoni në restorantë, që kërkoni gjë e parë që ulleni? Kërkoni të keni mënunë. Kurse kur jeni të rezja dhe ulleni dhe shikoni, pa tjetë që këtu keni qëfar të doni ju, keni receta nga më të ndryshme tradicionale, pra sa shkoni në restorant, meni receta, bëjni në shpi, se janë më të shëndeshme, dhe aty
kur ju bëni dhe një kafe ama, nuk e derdi, por e pini, meni dhe ato vazot e luleve, ato lumin, unë e derda, më falë tani, e di jam... Ne kemi me shumicë, këtu kështu të përsërisi, pa shumë shion dhe jo, përsëri. Vendosit e për mushkonjat. Po. Lumi i kafes është shumë i mirë për mushkonjat. Ufula është shumë e mirë për mushkonjat. Po. Tjetër gjithë tani nuk bëjmë. Në të bënin dhe në formë sprej dhe për ato milingonat e vogla me ufullën. Pra, dua nga ty, këtë javë, që të më bësh edhe një vaj plajji. Ta prodhojmë tu. Digju dhe bardh ngella. Me dojsh të marrë ngjyrë apo të mbrosh? Ngjyrë, nuk dua më mbrojtje, bollë. Vaj are, vaj karote. E ja pra, këtë ja. Vaj ulliri, karotat aty për një javë, sa të bëhet gati Albana. Më duke si kur do edhe pak ujdeti. Kush? Ajo, përzirja. Të edhe pak ujdeti. Kjo ishte pra pleu organik për bimët tuaja. Mund të shfrytëzoni lumin e kafes, ose vetëm lëvozhgat, ose më vete të gjitha këto, pra plurin e bananes dhe plurin e kafes turke. Pra e përzirni bashkë me pleun vetë të luleve dhe i keni shumë të shëndetshme. Përveç asaj do t'jen akoma më të bukura, do të përthithin të gjitha vlera dhe elementet që ne ja shtuam tek pleu, do të lulëzoj më mirë dhe do t'jen më të shëndetshme, më të shishme, kur ju t'i përdorni si bim aromatike këto. Po, do t'u vim busqeshja, shkur të sapi, do t'u vim busqeshja. Ne pastruam se këshim lënë për dje faktikisht për t'a përgatitur, shtu që ka që ishte, kjo ishte truku për bimët. Aha, dhe di që është e mirat mirat dhe qëfar është. Për shumë, unë këtu kam uj, nëse, në vazot e vogle, keni, si puna ime, vendosën e ujnë këtu, dhe e merë gradualisht, ujnë. Pra nëse vazë është e vogël, do në dështoj ujta një këtu dhe do të derdhet, pa tjetër, rënjit, ato rënjit e holla që lëshonë, sepse kur është vazë e vogël, ato rënjit janë më të theksuara, se s'ka vënd ku të zhvillohet. Vendosin i ujë këtu, nuk do të thot që më sëroni vazë, në? Edhe të paktën e keni shpëtuar paksa, jo si puna ime që e sola në këtë derdhet gjë. Absolutisht, sepse ne lam shumë ditë në fakt të pa ujitur, këtu brënda s'ka dritë. Ja. Pritëm edhe bukon që ta servirim me recetat e tjera. Mundësisht mund ta lini dhe një orë 20 minuta brumin për të ardhur, të fryhet e të marrë atë pamjen e bukur, edhe nga veza, por edhe nga majaja që i shtuam. Çokoladat, pulën edhe bukën do t'jenë të postura pas pak me mënyrën e përgatitjes dhe me video në gatimit në kanalin tonë në YouTube, ku juftojmë të na bëni subscribe, pa ashtu edhe truku me pleun organik. Nuk të përja u lë të gjithëve. Do të ma me vete, pa tjetër. Do të ashojmë dita ditës, se si do të ndryshoj, sepse do të nëzirim e pasere në dritë. A, do të alo këtu! Po jo, do të nëzirim në dritë, se këtu ka vetëm dritat e kamerave. Do të nëzirim në dritë për të kuptuar se si do të ndryshoj bima jonë në energjikut, dhe po ashtu, këtë masën tjetër duke që nëse ti ke shumë bimë në shtëpi, nga një lukë për se cilën, dhe ju bën, si thot popullë, ju bën sevapës që derë dhe bimëve. Ne do të shihemi pas pak, tu kemi përfunduar me hapësirën tonë të gatimit, do të kujdesemi, do të marrim këshillat të vlefshme se si të parandalojmë zjarret. Më mirë është të parandalojmë se sa të fikim zjarret. Sepse derisa të vijë ai momenti që ne të jemi më gjakftoht për të marrë situatën në kontrol dhe për të shpëtuar orenditë dhe shtëpinë dhe veten dhe shëndetin që është e parë dhe kryesorja, duhet në radhë të parë të parandalojmë cilat janë masat që duhet të marrim secili në shtëpi për të parandaluar zjarret. Po ashtu si duhet të sillem, si duhet të veprojmë në raste zjarresh në ambiente më të mëdha, në ambiente akomoduese, në pyje kullota kudo. Eksperti zjarfiksi do të vi pas pak për të na dhënë këto këshilla dhe për të mbajtur shënim të gjithë. Të ka rënë ndonjë zjarr në shtëpi, ka marr bombla ose sobën e ke lënë në shtëpi, është djegur tymi, është shumë asfiksues, peshqirat që duhet të mbajmë sigurisht. Sidomos në punë, ne për restorante kur kuzhinierët janë të rinj fare, patjetër që tek mishi ne shtojmë verën, mund shtojmë uzo në varësi. Është flaka e shokut. Edhe me një flak shumë të madhe, saqë në vend të mbledhin veten të heqin tiganin, lën tiganin dhe ikin më mbrapa. Lën tiganin, dyfishon flakën. Shihemi pas pak së bashku. Një situatë e zjarrit në shtëpi apo në një ambient pune mund tjetë një përvojë e frikshme, një përvojë e rezikshme, ndaj ne të gjithë duhet të marim disa masa dhe duhet të dim të silem dhe të reagojmë në ato qaste kur ndodh një zjarë. Si është situata e zjarëve këtë verë në vëndin tonë, në ambjetet të ndryshme, akomoduse, në pyje e kulota,
Cilat janë këshillat më të mira që mund të merrni për rastet e zjarrit në shtëpi kur kemi harruar diçka apo kur para dashje apo për një defekt elektrik ka ndodhur një situatë zjarri, do ta diskutoj me shefin e parandalimit të zjarreve në kryeqytet, zotin Arjan Ahmetaj. Mirë se erdhët, kënaqësi së bashku me pajisjet që u shoqërojmë për sa vite punë në këtë fushë, në këtë sektor. U bëra rreth 11 vjet në drejtimin e sektorit të inspektimit parandalimit. Në vazhdimësi, ne kemi vazhduar në bazë të një plani të detajuar dhe të miratuar nga Ministria e Brendshme dhe të miratuar nga Kryetari Bashkisë. Gjatë i viti situata ka qenë shumë e kënaqshme, kemi pasur një situatë me numër të vogël të rënjes së zjarrit. Duhet thënë që është çikherët, ose kemi dhe korrikun para, kemi dhe gushtin, po deri tani besoj për qershorin edhe për... Deri tani në qershor, situatën e kemi pasur nën kontroll, atë që thash më sipër, në bazë të planit të ardhur nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Zjarfikës, ku në të gjithë territorin shqiptar, Drejtoria e Shërbimit Zjarfikës ka lënë detyra konkrete për masat e mbrojtjes kundra zjarrit dhe shpëtimit, për banesa, njësitë akomoduese dhe në njësitë pyjeve dhe kullotave. Tek pyjet e kullotave të kaloj pas, po ashtu tek njësitë akomoduese, por më e rëndësishme është të flasim për zjarrin që mund të na ndodhi në një ambient banimi me një banesë, për shkak të gjithë kemi pajisje elektroshtëpiake në shtëpi, por nuk kemi ajë shumë të vëmendshëm, plus që dhe temperaturat e larta, gatimi, harimi i një prize ndezur, ikja në punë dhe më pas ndodh ajo që s'duhet të ndodhte. Cilat janë masat paraprake që një familje duhet të marri për të shpëtuar dhe për të parandaluar, se më mirë është të parandaluar sa të fikësh një zjarr, e thamë edhe parë për parë. Në bazë të ligjit 152 për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimit, një nga nenet kryesore është neni 38, ku i lë për detyrë çdo personi fizik dhe juridik për të marrë masat e mbrojtjes kundra zjarrit edhe shpëtimit. Çfarë duhet kanë kryesisht pronarët e banesave në këto momente të nxehta? Në radhë të parë, ata duhet të bëjnë kujdes në momentin që vetë klima, temperaturat janë të larta, duhet të kenë shumë kujdes në ndezjen e kondicionerit, mbasi ai duke vazhduar në një vazhdimësi dhe të mos harrohet në momentin që dalin nga banesa, duhet të bëjnë fiken e kondicionerit. Një detyrë kryesore duhet të jetë të gjithë karikuset e telefonave, të laptopave, duhet të jenë të standardit të komunitetit evropian. Duhet bëjnë një kujdes të veçantë në moslënin e ekurit të ekurosjes. Duhet bëjnë shumë kujdes përveç zonjat të cilët përdorin gatimin me gazin. Duhet shumë i rrezikshëm në banesë. Duhet bëjnë shumë kujdes kur dalin dhe mbarojnë gatimin e saj, duhet bëjnë mbylljen qendrore të sistemit të gazit dhe mundësisht bombla e gazit duhet jetë jashtë ambienteve të shtëpisë. Sepse çfarë ndodh? Në momentin kur lihet gazi ose vetë tubi rrjedhës mund të rrjedhë gaz, ajo bën ngarkimin e vetë dhomës me gaz dhe në momentin vetë frigoriferi ndoshta dhe pa prezencën e personave në banesë mund bëjë eksplozion. Po, pra çfarë kemi? Ngopja, po, ngopja e ambientit me gaz na krijon që vetë pa pjesëmarrjen e banorëve në banesë, vetë motori i frigoriferit mund të bëjë ndezjen e gazit. Duhet bërë shumë kujdes nëse kemi përsëri me gaz, në momentin që i zoti shtëpis futet, nuk duhet të ndezim çelësin elektrik, sepse ajo bën çentilin dhe krijimin e shkëndijës elektrike dhe pastaj kemi eksplozion. Kush është masa që ne duhet marrim? Duhet lëmë një dritare të paktën të hapur, sepse edhe nëse do të kemi rrjedhje të gazit, atëherë gazi del jashtë ambientit të shtëpisë dhe kjo na bën që të kemi paksimin e rrezikshmërisë. Atë që thash edhe më sipër. Duhet bëjmë kujdes te karikuset e telefonave, të laptopave, të ekurit të ekurosjes, bolierëve të dushit. Ka njerëz që karikuset i lënë gjithkohon në prizë. Kjo duhet ketë shumë kujdes. Edhe kur nuk kanë vendosur telefonin në karikë. Sepse nëse vetë karikusi nuk është i standardit komunitetit evropian, ajo krijon vetë një masë elektrike e cila bën zhvillimin e një vatre të zjarrit dhe që në vazhdimësi pastaj nëpërmjet ambienteve mobilerisë së shtëpisë krijohet një zhvillim shumë i shpejtë i zjarrit. Çfarë kujdesi ne duhet kemi? Ne duhet mbajmë një fiksje. Po, cilat janë mjetet që duhet të kemi? Të paktën të kemi një lloj kulture, sepse jam shumë e sigurt që shumica që na ndjekin nuk i kanë këto mjete që do të tregojmë. Mund të kemi mjete të tjera apo një fikse zjarri? Duhet ta mbajmë në banesë. Çdo banor i banesës duhet të ketë një fikse të zjarrit. Kryesisht duhet të kesh një fikse 6 kg me plur, po, e cila është kjo këtu.
Dhe pas ke disa loje, zotjera, në kemi disa loje të fikseve? Kemi fiksen e zjarit me plur 6 kg, e cila kjo shërben për fiken e zjarit në kartona, mobilje, divane, koltuqe. Njëkosisht kemi dhe fiksen me dioksid të karbonit, e cila kjo shërben për fiken e zjarit në rjetet elektrike, kryesisht kur kemi karikus të telefonit, ekurin e ekurosjes, pra në ambjende që kemi rjet elektrik dhe zhvillim të vatës e zjarit, do të nevojitet fiksja CO2. Pra, në shtëpit, do të marim të me CO2. Për shumë, kjo CO2 nuk fika të tjetërën që përmëndet, ose njëra të tjetërën? A me plur, si regu, nuk mund të fiki zjarin që mund të bjerë nga karikusat kjo nga prizat e tjera? Kjo e pakson zhvillimin e zjarit, por mendoj që është specifike. Jo se si fik, sepse në momentin që ju godis një vatën e zjarit, ajo ullet me njëherë. Pra, njëkosisht duhet pasur parasysh që duhet kemi edhe numrin 128. Në drejtorin tonë, në sala operative, e cila funksionon 24 orë, që është në dispozicion. Me marrjen e thirrjes, ne në bazë të planit të miratuar, ne kemi rritur numrin e stacioneve në kryeqytet, duke u bërë 7 stacione të tilla, dhe shërbimi zjarfikës i kryeqytetit. Me marrjen e thirrjes në salën operative, 5 deri 10 minuta afrohet në atë segment në të cilën ka zhvilluar vatra e zjarrit. Shpeshherë zotëria janë kemi dëgjuar që pavarësisht se janë marrë masat ose zjarfiksja është nisur për shkak të infrastrukturës së rrugës, rrugicave ose pamundësisë për të hyrë mjeti zjarfikës në objektin ku ka marrë flak, e ka bërë të pamundur fikjen. Çfarë është parë në këtë drejtim? Drejtoria e shërbimit zjarfikës në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë Qarku Tiranë, në bashkëpunim me Policinë Bashkiake, ne kemi marrë masat që të kemi rrugkalime të lira. Por drejtues mjetësh të pandërgjegjshëm i lënë mjetet në bllokojnë rrugkalimin e mjeteve. Megjithatë, shërbimi, drejtoria e shërbimit zjarfikës nëpërmjet sektorit operacional i ka marrë të gjitha masat dhe në rastet kur ne kemi bllokim të rrugës, ne bëjmë shtrirjen e linjës së tubit, por që na krijon vështirësi në arritjen e vatrës së zjarrit. Kryeqyteti është... Përsa i takon mjeteve të emergjensave, të zjarfikseve, si jemi ne krahasojmë vetë të tjera? A kemi mjetet e duhura, sepse është përfolur ndër vite, në fakt, edhe si pas një raporti që ka dalë dhe po e lexoja të para 2-3 viteve, ne vuajmë për mjete të forta, mjete specifike, si pas standarte evropiane, si ju përmëndit që karikusa dhe tjenë si pas standarte evropiane, apo mjetet tuaj elektroshtupjake, por ju vetë si specialista, i keni mjetet e dura? Atere, në basë ligjit 152, e cila u bë dhe u miratua nga parlamenti shqiptar, rritja e shërbimeve u bë rreth në 61 bashkit. Dhe kjo ka bërë që kanë rritur kapacitetet vepruse dhe në çdo rreth ku ka bashkit të një qyteti, ne kemi ngritur stacionet zjarfikse. Dhe duke ngritur stacionet zjarfikse, është e menjëhershme forca reaguese. Dhe çfarë kemi bërë? Pavarësisht se ligji thotë që duhet një zjarfikës për 1500-2000 banorë, në vazhdimësi, mbështetja e qeverisë, mbështetja e ministrit të brendshëm, mbështetja e kryetarëve të bashkisë, mbështetja e prefektëve të qarqeve, kanë bërë të mundur rritjen e numrit të personave, rritjen e mjeteve dhe njëkohësisht shërbimi i zjarfikës, sot me mjetet që ka përballon çfarëdo lloj situate. Për arsye sepse shërbimi i zjarfikës nuk është i fokusuar vetëm në fiken e zjarreve. Shërbimi i zjarfikës. Pra janë ofruar mjete të reja, jo mjete të vjetra që kanë pasur diku. Janë ofruar mjete të reja në pajisje, vazhdon mbështetja dhe nga Ministria e Brendshme dhe nga kryetarët e bashkive në rrethe. Dhe sot shërbimi i zjarfikës i ka të gjitha mundësitë që t'i përgjigjet në kohë çfarëdo lloj rrethane. Është një punë e rrezikshme dhe për zjarfiksin, një punë e vështirë të përballesh me një vënje zjarri për të shpëtuar jetë, edhe të rrezikosh jetën dhe veten tënde. A janë të vlerësuar zjarfiksit në vendin tonë, që nga ana financiare, qoftë edhe mbështetja që u jepet? Qeveria këtë ditë ka bërë rritjen e pagave të shërbimit zjarfikës. Njëkohësisht ka marrë masa për trajtimin me ushqimet. Njëkohësisht në shumë qytete të Shqipërisë kanë filluar të ndërtohen reparte të reja zjarfikse, priten 3 godina të reja që të ndërtohen në Pogradec, në Fier. Në kryeqytet është ndërtuar stacioni i ri lart falë mbështetjes së kryetarit bashkisë dhe stacioni lart numër 4 sektori që dhe unë kam në administrim është një nga stacionet më moderne në pjesën e Ballkanit, ndoshta dhe në Europë. Pra janë objekte të cilat kanë vlerësuar shumë mirë shërbimin zjarfikës
edhe i kanë krijuar kushtet të gjithë punojësve, si të nivelit bazë, njëkohësisht edhe të nivelit të mesëm. Ti rikthehemi aty kujdesit për parandalimin e zjarrit në kushtet e shtëpisë, të gjitha ne do të largohen me pushime dhe duhet të dinë se çfarë kanë lënë brapa në shtëpinë e tyre. Çfarë këshillash do t'i jepni atyre personave që do të ikin për disa ditë dhe çfarë duhet të lënë në shtëpi? Çdo banor i cili ikën nga banesa, unë mendoj që duhet me mbylljen e banesës për disa ditë që ikën në pushime, mendoj që duhet në radhë parë duhet të mbylli automatët, të cilat janë një pjesë përbërëse që vetë banesa mos të ketë rrjetin elektrik. Mendoj patjetër. Kanë në frigoriferin, kanë ushqimet. Nëse kanë, mundet ta lënë frigoriferin. Por për të qenë të sigurt, pavarësisht sepse rrjeti mund të jetë shumë i mirë dhe për t'u shmangur ndonjë shfaqje të vatrës së zjarrit, është e mirë ato ulin automatët, të bëjnë në mbylljen e rubinetit qendror, sepse ne nuk kemi vetëm rënien e zjarrit, por kemi edhe përmbytjen. Pra mendoj në momentin që këta ikin në pushime, një masje thjeshtë mund të marrin, të ulin automatët dhe të mbyllin rubinetin kryesor. Momentet kur ne përballemi, do kalojmë tek njësitë akomoduese pastaj për hotelerit ku edhe rreziku është edhe më i madh sesa në kushtet e shtëpisë, megjithatë kjo përcaktojmë dot ne, si duhet të reagojmë në një situatë zjarri? Çfarë duhet të bëjmë, masat që duhet të marrim? Për shembull, ju keni disa mjete të tjera këtu për t'i treguar për individët të cilët ndodhen në një situatë të tillë. Të vrapojnë, të marrin masat për të fikur zjarrin me çfarë? Në bazë të ligjit, tani është dhe sezoni turistik. Drejtoria e shërbimit tonë nëpërmjet sektorit të parandalimit zjarreve dhe kryesisht në ato rrethe në të cilat janë vende të cilat janë në bregdet, drejtoria e përgjithshme e shërbimit zjarrfikës ka hartuar një plan masash të miratuar nga Ministri i Brendshëm për njësitë akomoduese, që ky sezon turistik të kaloj pa probleme. Ato që thash dhe më sipër, vetë administratorët e hoteleve duhet marrin masat e mbrojtjes kundra zjarrit edhe shpëtimit, sepse e kanë detyrim ligjor. Çfarë ndodh? Në territorin shqiptar, nga që ka një fluks shumë të madh turistësh, turisti në radhë parë thotë, unë më mirë thotë kem një krevat më dobët, por i kërkon në mënyrë maksimale masat e mbrojtjes kundra zjarrit dhe shpëtimit. Planin, hartat e evakuimit. Dhe kush janë disa nga masat i cili duhet të kenë njësitë akomoduese? E para ato duhet të pajisen me sistemin sinjalizues të shfaqjes së rënies zjarrit, e cila duhet ketë një central kryesor dhe duhet të jetë afër recepcionit ose vetë rrojes së hotelit. Pra në momentin që shfaqet rënia e zjarrit, vetë sistemi sinjalizues akustik lajmëron që në objekt dhe në një pozicion të një objekti është shfaqur zjarr. Në parkimet, nëse hoteli është me parkime nëntokësore, duhet që të ketë jo vetëm sistemin hidrik me hidrantet, jo vetëm sistemin sinjalizues, por duhet ketë në katet -2, duhet ketë edhe sistemet Springer, të cilat janë sisteme automatike të shuarjes së zjarrit. Njëkohësisht duhet kryen trajnimet e nevojshme për stafin, duhet kenë grupe vullnetare të cilat për çdo kat, në rast të rënies së zjarrit, duhet bëjnë shumë kujdes me qetësi të bëjnë evakuimin e vetë turistëve. Duhet kenë hapësirat e nevojshme për evakuimin e personave dhe duhet kenë një zonë të sigurt, duke pasur rrukalimet për kalimin e turistave, duhet t'i çojnë në një zonë të sigurt, qoftë në rastet e rënies zjarrit, qoftë në rastet e rënies një tërmeti. Pra mendoj që këto janë disa nga masat të cilat duhet kenë njësitë akomoduese në vend. Qartë. Duke qenë se keni një eksperiencë të gjatë në këtë fushë, keni ndonjë histori për të që u ka mbetur në mendje për histori të shpëtimit, themi ne? Në rastet familjare, apo në rastet një nga rastet më të ndjeshme, pavarësisht se drejtoria e shërbimit zjarrfikës, ne kemi bërë një punë bindëse që me institucione diktatike, ku në vazhdimësi në çdo vit në bëjnë trajnimin e të gjithë punojësve të çerdheve, kopshteve dhe shkollave. Kjo është gjë e mirë që të jenë. Kjo është gjë e mirë sepse çfarë ndodh? Vetë fëmijët gjatë trajnimeve që janë bërë nga sektori inspektim parandalimit dhe drejtoria e shërbimit zjarrfikës në kryeqytet, to kanë transmetuar tek prindrit e tyre që ne duhet të mbajmë një fikse të zjarrit në banesë dhe një fikse të zjarrit në makinë. Rastin konkret e kemi pasur para disa vitesh që ishte një rast shumë i vështirë për shërbimin tonë, kur një fëmijë me kompjuter ishte lënë nga prindrit brenda në banesë dhe duke punuar me laptopin e tij, mbi nxeja e kishte zënë gjumi dhe mbi nxeja e vet laptopit poshtë në batanie, vetë elektromotori i saj kishte bërë ndezjen e batanies, duke zhvilluar vatrën e zjarrit. Jemi njoftuar më njëherë nga vet komshit sepse kanë pasur shfaqje të rënies së tymit, djali ka ndjer nxehtësinë e batanies dhe ka dalë nga banesa.
ka qenë një rast shumë i vështirë, po që nuk patëm probleme në humbjen e jetës së vetë fëmijës. Shërbimi zjarfikës ka ndryrë në kohë, duke bërë shuarin e zjarit, pra është dhe ajo që thash më sipër. Duhet kemi. Nuk na shkonte mendja ndonjëherë që në një mbinzeje laptopit marrë batania flak. Dhe atë që thash më sipër, duhet të jenë standardet të komunitetit evropian. Që të jenë të sigurta, mos kemi shfaqje të rënës së zjarrit. Sepse nëse ne jemi të kujdesshëm, shërbimi zjarfikës ka detyrimin ligjor për të gjendur çdo qytetar për mbrojtjen e jetës dhe të pronës. Por ne vetë duhet jemi të vetëdijshëm, duke qenë të kujdesshëm, që mos na krijojnë situata për të nesërmen. Situatën si kemi në krahasim me vitin e shkuar, përse takon zjarrvënjeve nga pakujdesia apo zjarrvënje të qëllimshme në përpyje dhe në kullota? Detyria përgjithshme e shërbimit zjarfikës ka shpërndar një urdhër në të gjithë qarqet në Shqipëri. Situata e zjarreve në Shqipëri ka qenë jashtëzakonisht nga drejtori i përgjithshëm i shërbimit zjarfikës zoti Arben Sara dhe në bashkëpunim me Ministrin e Brendshëm, janë marrë takime me kryetarët e bashkive në rrethe, prefektët e qarqeve në çdo skaj të Shqipërisë, janë ngritur grupe vullnetare të cilat do ndihmojnë në rastet kur kemi shfaqje të rënies së zjarrit, janë marrë takime me kryetarët e njësive vendore, duke lënë numrin 128, duke krijuar hapësira në pyje që mjetet e shërbimit zjarfikës të kenë rrukalime për fikën e zjarrit. Dhe deri tani situata përveç dy zjarreve ka qenë një zjarr shumë. Sa zjarre kemi patur deri tani në jug kanë qenë apo ka qenë një zjarr shumë i vështirë, ka qenë një zjarr i vështirë në Imar. I cili nga pakujdesia i qëllimshëm apo shërbimet e policisë po punojnë, por ka qenë një zjarr shumë i vështirë që brenda natës është mbyllur, ka qenë lart në zonën e Pilurit. Kanë punuar rreth 40 forca zjarfikse në ndrejtimin e drejtorisë së përgjithshme dhe zjarri është fikur në kohë. Edhe dje ka pasur një zjarr në Radhim, ku nga shërbimet e shërbimit zjarfikës të Florës, është vënë zjarri shumë shpejt nën kontroll para rënies së natës, edhe situata ka qenë jashtëzakonisht në territorin shqiptar. Kush ju njoftoi banorët e zonës? Njoftojnë vetë qytetarët. Qytetarët njoftojnë në sallën 128, shërbimet janë të gatshme. Drejtoria e shërbimit zjarfikës, që nga data 1 e Tiranës, kryeqytetit dhe në gjithë Shqipërinë, ka hartuar përsëri një plan përforcues dhe ne çfarë kemi bërë? Ne me grupet e gatshme, të cilat e kemi në zonën pyjore të Dajtit, vendosim një shërbim nga ora 10 me shërbime përforcuese të shoqëruara me mjetin zjarfikës. Në zonën e Dajtit i vendosim te Guroria, kur kemi dhe burime ujore të mjaftueshme. Kemi vendosur në zonën e tunelit të Krabës, kur dhe aty kemi kurorën, dhe në zonën e Petrelës, dhe njëkohësisht kemi vënë një grup të gatshëm në zonën e Pezës dhe të Ndroqit. Jemi të kënaqur deri tani, situatën e kemi në kontroll, por duhet të themi që unë duhet të bëj thirrje qytetarëve të bëjnë një thirrje që patur kujdes se një cigare apo një zjarrvënje nga pakujdesia. Çdo qytetar duhet të ketë kujdes në ndezjen e zgarave kur zakonisht në hedhjen e cigareve. Por përveç mesazheve që ne japim sensibilizuese, unë do t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që forca e ligjit do jetë çike pamëshirshme në drejtim të zjarrvënësve. Sepse është neni 209 i ligjit, i cili për çdo zjarrvënës dënohet deri në 15 vite burg. Situata deri tani në Shqipëri e kemi pasur nën kontroll. I qëllimshëm apo i pakujdesshëm? I qëllimshëm. Kur është gjithmonë i qëllimshëm. Sepse po të shikojmë vendet fqinje, Greqia po digjet nga zjarret, që ka kapacitete më të mëdha dhe është pjesë e bashkimit evropian, Turqia gjithashtu. Deri tani jemi të kënaqur me punën tonë, që e kemi situatën nën kontroll. Bëhet qefi, ndërkohë të prekim pak edhe në këto minuta të fundit, do të rjanë përsa i takon makinave që ecin, dhe gjithmonë kemi patur edhe raste të përcjella në për lajmet, në kronikat e lajmeve, që u përfshim makina nga flakët, kështu që ju e përmendët disa herë që në çdo makinë duhet të kemi këtë pajisjen e fikses së zjarrit, por cilat janë makinat më të rrezikuara? Besoj makinat me gaz është përgjigja. Sot sfidë për shërbimin zjarfikës ne kemi dy të kategorisë, kemi mjetet me gaz, por një kategorie që janë në vitet e fundit kemi mjetet me elektrik, të cilat janë mjetet elektrike. Kjo është një sfidë për shërbimin tonë. Pse? Mbasi për arsye sepse vetë bateria, pjesa më e madhe e automjetit është ndërtuar nëpërmjet baterive, që pavarësisht
kushteve dhe pajisjeve që kemi ne kanë vështirësi dhe vendet janë më të zhvilluara kanë vështirësi në fikën e këtyre automjeteve. Pra një makinë elektrike nëse merret flak, po thonin është e vështirë për të fikur? Drejtoria e Tiranës në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme jemi duke menduar që këto mjete që kanë rrezikshmëri të theksuar, mendoj që do bëjmë një plan që ndoshta nuk do t'i lejojmë të parkohen në katet -3, -2 të parkimeve dhe duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Dua t'i bëj thirrje, sidomos drejtuesve të mjeteve, të cilët kanë mjete me gaz, duhet t'i bëjnë ato servise të cilat të jenë të autorizuara, të garantuara, të certifikuara, pra jo të shkojnë në servise të cilat lënë për të dëshiruar dhe që mos i hapin punë edhe qytetarëve edhe shërbimit zjarfikës. Rrezikshmëria më e madhe është kur mbushet e para me gaz dhe makina është ndezur, aty mund të pijet edhe cigare, apo edhe nga nxehtësia e madhe në rrugë të gjata, këto mjete janë më të destinuara për duhet të kenë kujdes. Dhe më të rrezikuara. Në distributorët që këta shkojnë dhe mbushin automjetet me gaz, duhet të kenë shumë kujdes, mos të marrin telefon në to pika të mbushjes me pakicë, të kenë kujdes me cigaren. Pra përdorimi i telefonit në momenti kur automjeti furnizohet me gaz, përdorimi i telefonit, përdorimi i cigares, duhet këtë shumë kujdes. Për arsye sepse janë vetë avujt e gazit që mund pasaj të na krijojnë dhe kemi ngjarje që të rënda që ne s'kemi ç'bëjmë. Prandaj vetë drejtuesit e mjeteve duhet jenë shumë të kujdesshëm. Atë që thash më sipër, duhet i çojnë mjetet në servise të autorizuara dhe të licencuara dhe të bëjnë kujdes për masat e mbrojtjes kundër zjarrit dhe shpëtimit. Qartë. Sezon të mbarë, ju falenderoj për këshillat që na dhat, janë gjithmonë të vlefshme në një sezon të tillë ku edhe rrezikshmëria nga zjarri është ende më i madh. Në çdo stil faktikisht, po sezoni i verës është më me rrezik. Falenderoj televizionin tuaj për pritjen dhe për mesazhet që dhan. Faleminderit. Faleminderit shumë zotë Arjan. Ndërkohë, ne do të shkëputemi së bashku, dhe kemi regjistruar edhe horoskopin javor, të cilën nuk mundem ta ndiqni për shkak të zhvillimeve jashtë, mund të keni mundësi tani pas publicitetit për të marrë shenjën tuaj të preferuar nga Jorgo Pulla. Jemi me Jorgo Pullën për horoskopin javor, ti marrim me radhë shenjat dhe të tregojmë se si du t'jenë ato, sa të vëmëndshme du t'jenë për gjatë kësa jave. Mirë se erdhe, Jorgo, dhe javë të mbarë. Faleminderit për juve. Mu të themi se cilat shenja janë më përfituese të kësa jave për shkak të vendosjes së pozicionit? Do ishte më mirë, sepse të nuk bëjmë kualifikim për sa i përket çështjes, sepse jemi në fillim të muajit dhe kemi edhe mundësi, sepse të gjitha shenjat pak a shumë kanë mundësinë e zgjidhjes së çështjeve të mëdha, në ekonomi apo edhe në dashuri. Kjo javë është java e sukseseve të mëdha nëse ne e kuptojmë çfarë duhet të bëjmë. Duhet ato që neve të hedhim në letër, ta mendojmë, ta shqyrtojmë dhe të marrim vendim. Është më e mira e mundshme dhe koha më ideale që ndonjëherë. Fillojmë ti marrim me radhë. Po, fillojmë me shenjën e dashit. Po. Megjithëse dashi ka një ndikim shumë të mirë dhe një çështje ekonomike financiare ku do të zgjidhë një problem që ka pasur para disa kohëve, ku kjo bën që kjo periudhë të jetë një periudhë mjaft e mirë dhe tepër pozitive në çështjet që kanë të bëjnë me karrierën, kanë të bëjnë me punë të reja, sepse niset ti diçka shumë e mirë tani. Por ditët e mërkurë dhe e premtja janë shumë të mira përsa i përket ndikimeve dhe favorizimeve në çështje pune dhe të karrierës së tyre. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, një ndikim shumë i madh do të thotë që në këtë javë ka një ndikim, sepse afërdita nga fore u jep një shans shumë të madh përsa i përket çështjeve që lidhen me largësitë, nëse do flasim kështu. Dhe në dashuri ka një ndikim tjetër, sepse lidhjet që kanë bënë me dashë të dhjetëqit të tretë, pra dash me dash të dhjetëqit të tretë dhe me akrep të dhjetëqit parë kanë ndikim shumë mirë dhe tepër pozitiv në atë që ka nisë dhe është koha me mire mushe për të stabilizuar gjërat që ata dëshirojnë. Po, le të vazhdojmë tani me shenjën tjetër, me demin. Shikoj me demin, çfarë do të tek demin? Demi si shejtoke dhe ka një ndikim shumë të mirë tani, sepse edhe puna dhe karriera shkojnë bashkë për këta, edhe pse do mërziten pakën çështje pune, sepse do ndryshojnë pozicion në të njëjtën punë, në të njëjtën firmë për shkakun, edhe këtu duhet pasur kujdes nëse ata e pranojnë ose jo. Firmosin dokumentin. Nëse do ishte mirë të përfirmosin dokumentacionin për shenjën e demit, ka të bëjnë dita e hënë dhe dita e njëte. Janë dy ditë kyçe pozitive përse përket asaj që ka duan ata të arrijnë dhe të nisin diçka të mirë përse përket çështjeve që lidhen me punën e tyre. Në lidhje me disa ndikime që kanë bënë tani, sepse demi gjithmonë ka qenë dhe është mbetet mbreti gjithçkaje në fushën se shenjat e tokës e kanë këtë gjë dhe është një mundësi shumë e mirë për stabilizimin e ekonomik financiar. Në dashuri pak vëmendje. Pak vëmendje do të bëjnë me peshk dhe me binjak të dhjetëqit të dytë. Po.
Shenja e tretë, binjakët. Për binjakët, sa dita që kalon apo ora, juve të kësaj shenje keni mundësinë. Keni mundësinë për zgjidhur çështjet ekonomike financiare. Një çështje gjyqësore, edhe pse do ketë shtyrje. Do ketë shtyrje për një arsye apo për tjetrën, apo kapacitetet që punon çështje shtetërore, por ka një ndikim shumë të mirë, sepse janë në rrugë të mbarë për zgjidhur problemin e tyre. Gjithmonë, jo se binjakët kanë përshpejtojnë gjërat, po arrin majat me atë që duan të bëjnë. Dhe është një mundësi shumë e mirë tani, përse përket kohës, përse përket njerëzve të afërt. Se një surprizë që do kenë me disa njerëz të largët, po janë shumë afër tani, përse përket punës tyre, përse përket ndryshimeve që ata kanë, momentet që vijnë dhe duhet të shfrytëzojnë në maksimum. Kur është koha më e mirë për binjakët që të shfrytëzojnë atë që duan? Është dita e ditë mërkur. Dita e mërkur para dite. Është një moment shumë i mirë dhe tepër pozitiv, sepse do të ndryshojnë shumë gjëra në jetën e tyre. Edhe pse një mundësi e mirë që ata kanë në anën ekonomike financiare në marrë vendime të rëndësishme, sepse një gjë shkëndosh që ndodh me afër ditën dhe me Marsin, Marsi dim që është përshpejton gjërat, por duhet pasur kujdes në përshpejtime, se mund të gabojmë. Njerëz jemi dhe gabojmë. Por edhe një burim të ardhurash të dyta në ekonomi e kanë mundësinë dhe mund të arrijnë atë planet që ata kanë, ëndrrën që ata kanë dhe mund të arrijnë majat. Kurse lidhjet që kanë bënë për binjakët, binjakët kanë një ndikim shumë të mirë sepse lidhen shumë me peshore, lidhen shumë me ujor të 10-13, kur është momenti dhe mundësia më e mirë mundshme për të stabilizuar gjërat e tyre. Gaforia. Gaforia. Momenti për gaforen, ndryshime për gaforen, që janë fantastike, e kemi thënë dhe themi sepse gaforet tani kanë momentin e zgjidhjes. Përfundon një kalvar shumë i madh i gaforeve, problematika që ata kanë pasur, dash çështje ligjore, dash çështje penale, dash çështje personale, punë, ndryshim pune, gjëra të papritura mund të kenë pasur, po vjen një moment tani që kjo javë është java më e suksesshme për sa i përket gaforeve, nëse është e mundur gaforet të bëjnë mbylljet e çështjeve të mëdha që ata kanë hapur. Nuk flasim çështje me drejtsinë ose me këto, sepse janë gjëra që janë vazhdimsi, janë në proces, por mënyra dhe mundësia që ata kanë do përfitojnë një çështje pasurie paluajtshme, një pasurie paluajtshme që do të thotë ditën e martë para dite, ditën e njëjtë. Ditën e njëjtë duhet pasur pa kujdes, sepse është një moment tani që duhet marrin vendim, ose vjen pala tjetër e thotë po, merr këto para sa të është dëmi i shkaktuar dhe ta mbyllim këtu. Do të pasë kujdes sepse çfarë kanë humbur dhe çfarë fitojnë. Tu të gjejnë mënyrën e komunikimit. Do ishte perfekta për mua si astrolog dhe si Jorgo, unë do thosha ndikimi në këtë çështje, pasur e palushme me njerëz që duhet gjejnë ato të përbashkëtën me njëri tjetrin, zgjidhjen të mos vënë më tej. Do ishte më mirë dhe më perfekta. Dhe këta e kanë mundësi dhe do ta zgjidhin. Në çështje shpirtërore, do të thotë që gaforia është e familjes, nuk e dun shumë gaforen në shenjën zodiakale, sepse është, disa thonë, gërritëse, se një sondazh që kam bërë në muajin e kaluar, ishin 70% janë shumë të mira, thoshin, shumë të mira, i e, por të gërritësi nuk lënë rahat. Nuk lënë sepse janë familjes, nuk lënë të gabosh, edhe ku vjen momenti pasaj, i dashur apo e dashura, thonë me vërtet pasaj pas të drejtë. Drejtësi nuk kalumën që ka dhe këta e kanë. Dhe momenti që është tani, miqtë mi, të shohë sa ka ndikimit të madh që ata kanë në lidhje me çështjet të gaforës që kanë bënë me këto lidhje që un them, që ka bënë me bricapët e 10-dicit të parë, me peshorët e 10-dicit të tretë, do të jenë shumë të kujdesshëm, sepse këto lidhje janë lidhje solide, një lidhje familjare, për familje, jo për momentin, se jemi dhe verë. Dhe në kohë të verës ndodhin gjëra të tilla. Të dira. Shenja e 5, Luani. Luani. Një Luan që të nis diçka të re, mendohet. Jo, pendohet, pastaj mendohet. Pse u arriti puna që të prishet një punë e madhe. Në role drejtuese, ose në çështje bashkim punës, ose individësh, ortakrie, është momenti, por do të jenë shumë kujdesëm nëse ka një luanët në asnjë nuk thonë jo. Dhe po të vini re, luanët janë biznesmen të shkëlqyer, dhe di shumë mirë se ku vënë këmbën. Asnjë nuk thonë jo, asnjë nuk thonë po. Po thonë ndoshta. E lënë asnjë as andaj. Por në momentin këtu nuk hyn ndoshta. Thonë ose po ose jo. Unë do të thosha po, mund ta realizojnë sepse kjo javë është javë e sukseseve të mëdha. Në fushën e karrierës, në fushën e punës, në fushën e ndryshimeve, në fushën e udhëtimeve, edhe mundësive që ata kanë se do të jepet një mundësi shumë e mirë tani. Është momenti më ideal dhe më pozitiv, sepse përket luanëve. Në fushën e dashurisë, edhe pse kanë pasur probleme me shiqetarët e 10-dicit parë, me binjakët e 10-dicit tretë, si një shenjë zjarri me zjarri dhe një shenjë ajri, ku kanë një ndikim shumë mirë
sepse juve keni dhe mundësin, në fakt, Siluan, po në anën tjetër, keni dhe emocionet, nuk ju lënë nga njerë bisedat që bënd paskrave. Atëm paskrave që flasin. Flasin paskrave dhe mirë bënd që flasin. Kjo është koha dhe periudha që mund të ndikoheni. Por në anën tjetër, është momenti më i mirë mundshëm për stabilizimin e dashurisë. Dhe këto lidhje, janë lidhje pozitive dhe mund të realizojnë të regulojnë. Kalem tek Virgjëresha. Virgjëresha. Virgjëresha është me këmë tokë, në fakt, por Virgjëresha ka një diçka. Virgjëresha të lidhje të dytë dhe të tretë. Duhet të bëjnë kujdes në lidhje me çështjet e punës, largë grindjeve që mund të kenë ndikim ditën e si sot, ditën e hënë. Kemi ditën e njëjtë, kemi ditën e shtunë, e hënë, e njëjtë, e shtunë. Ndikime problematike me njerëz me influencë. Me influencë do të thotë me pundhënsin, influencë do të thotë me njerëz që bisedoni, rregullojnë Virgjëreshat, se Virgjëreshat nuk flasin, vetëm dëgjojnë, por kanë thënë po folë të gjejmë mënyrën se çfarë do bëjmë. Edhe momenti që është tani, për Virgjëreshat, unë them, të shikojnë mirë se do pendohen për punën e juaj. Prandaj keni kujdes, vini veshje, sepse do të jepet një ofertë, mundësi që do të keni në këto ditë që unë thash, sepse janë ditë shumë mira dhe ose rritje në detyrë, edhe në këta e keni mundësinë, mund ta realizoni siç ju dëshironi. Në fushën e dashurisë, edhe pse disa probleme që kanë pasur me dashtë dhe ditë parë me ujor dhe me britçap, dash ujor britçap, do të rashenja e zgjidhin sidomos të palidhurit. Ose një shtatzënieshtë mund të ndodhi. Dhe kjo ka përndodhur dhe është mirë që zakonisht Virgjëreshat në këtë periudhë bëjnë ndjenjë. Dhe është momenti më i mirë mundshëm dhe stabilizimin dhe kohën e tyre. Urime. Vazhdojmë tek shenja tjetër, Peshorët. Çfarë ndodh me Peshorët? Shenjat e ajrit janë në lidhje me ndikimin më të madh që kanë këtë javë, sidomos sot mbas dite. Pas nesër para dite, kanë dy takime shumë të rëndësishme, që do të thot me punë, do të thot me karrierën, do të thot me ndryshimin e madhe dhe vendime që do të kenë, dhe jo vetëm kaq. Por është një moment shumë i mirë, sepse me anën e punës edhe koha që vjen tani, është një kohë shumë e rëndësishme, përse përket punës, përse përket ndryshimeve të mëdha që do të kenë tani e tutje. Këto janë ndryshime kalimtare, mund të thosha, sepse në lidhje me një punë, edhe pse do lëvizi nga puna, shenjë së Peshorës. Do lëvizi nga puna, jo për arsye nuk e bëjnë mirë, po do jenë më mirë, sepse biseda që do bëhe me njëriun e tyre të njohur, edhe do ketë mundësi, sepse do ketë nevoj firma, apo atje ku do shkojnë, dhe puna dhe mundësit që janë, nuk diskutohet, sepse ka mundësi dhe vënd për çështje pune dhe lidhe me paranë. Ju të shënjë Peshorës, si shenja ajri që jeni, keni një ndikim shumë mirë këtë javë, që mund të nisni, i diçka të re, mund të nisni, atje ku s'ua pretmendja, për të vepruar, për të vendosur, por kujdes do të bëni në anën tjetër, në sferën sentimentale, tu jeni pak fajtor. Për arsye kohe, mirë është të shikoni në lidhje me kohën, çfarë do të bëni, dhe si do të menaxhoni, dhe lidhjet solide dhe problematike në njëra anë, sepse kërkojnë më tepër kohë në familjen ose të njohjet, do të thotë, me binjak të 10 ditë parë, Virgjëreshë të 10 ditë tretë, britçap të 10 ditë të dytë. Do të jeni shumë të vëmendshëm, sepse mund të keni lidhjen, por në prim moment mund të grindeni. Prandaj keni kujdes në këtë aspekt, mos u nxitoni. Motoja për në fushën e dashurisë është eci avash sepse nxitoj. Okej, vazhdojmë tani tek akrepët. Akrepi. Akrepi është shenja, nëse do flitesh për këtë javë, është më idealja në mendime, në vendime, në ndryshime që ju e keni. Keni mundësinë ju të shes akrepit të 30 ditët, po 10 ditë tretë. Ka një plus, sepse nis diçka në fushën e karrierës, nis diçka që rrallëherë qëllon që realizohet, dhe këtë herë do realizohet se s'bën, se do jeni si përmarës të një biznesi shumë të rëndësishëm në fushën e menaxhimit. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë të 10 ditë të tretë. 10 ditë parë, 10 ditë parë ka ndikime shumë të mira sepse lidhet me punë, lidhet me karrierën, lidhet me ndryshimin e madh, që do keni tani atutje, është momenti më i mirë i mundshëm përse përket punës ose ndryshimeve të mëdha që do ndodhin. Por momenti që është tani, është një moment mjaft i mirë, që juve t'i stabilizoni gjërat dhe t'arrini majat në fushën e karrierës suaj, sepse
Edhe pse disa shumë planete që ndodhen në shenjën e gafores, dhe juve keni një ndikim në këta, një mundësi mund të jepet në anën tjetër përse përket karrierës suaj, dhe përse përket asaj që ka jeni dhe çfarë doni të bëni në fushën e punës, por nëse keni ndërmend që të bëni një lëvizje nga një shtet tjetër ose në një telefonat shumë të rëndësishme ose në ambasada të ndryshme që juve keni, do ishte perfektja, madje dita e sotme është një ditë shumë e rëndësishme, nga ora 9 deri në orën 17, po të thoshë deri në orën 5, është një kohë shumë e mirë. Edhe dita e njëjtë, dita e diel, nëse do të doni të bëni bisedime të rëndësishme, dhe është periudha më e mirë e mundshme mbi realizimin dhe stabilizimin e gjërave të mëdha që juve keni. Sepse është momenti juaj, është koha juaj në fushën e dashurisë. Edhe pse juve të akrepit dashuroni me zemër dhe me mendje dhe jo me fjalë, dhe lidhjet që kanë të bëjnë më perfekte, që do të thotë lidhjet që kanë të bëjnë shumë janë me luan të djedicit par, janë me shiketar të djedicit tret dhe me peshk të djedicit të dyt, ku ndikimet, favorizimet, mundësit, me peshk sidomos, është aja dhe zhëja. Prandaj, mos e vini pasdore, sepse është koha juaj dhe momenti juaj. Jemi të kshinje radhës. Shiketarit. Të shiketarit. Për shiketarit. Shiketarit mund flasim ja gjithë javës në fakt, sepse shiketarit kanë pasur shumë çështje dhe stres në fushën e punës së tyre, të karrierës, të marrjeve vendimeve dhe ndryshimeve të mëdha që ata kanë, po vjen një moment tani që ata çlirohen nga problematikat e ndryshme që ata kanë, çlirohen nga gjëra të mëdha. Vjen një moment tani në fushën e karrierës tyre, në çështje pune, se kanë një mundësi shumë të mirë në zhvillime, në ndryshime, në punën e tyre, sepse baza dhe ëndra e tyre dhe shërimi është puna. Dhe gjithmonë e kanë mundësinë për stabilizuar ekonominë e tyre. Vjen një moment tani që duhet të dëgjojnë zërin e shpirtit, zërin e mendjes. Dhe jo çfarë flitet pas krave ose çfarë flitet përballë, për shembull fjalë në këmbë. Muhabeti në këmbë nuk bëhet. Atëherë çfarë duhet bëjnë? Shiketarët duhet ta mendojnë vetë. Sepse kur janë vetvetja, çdo shenjë ka këtë, e bën më mirë. Ose ta marrin përsipër vetë, e bën gabim e bën vetë. Mos ngjelet pishman nesër se ma tha filani kështu kështu. Dhe kjo është një moment shumë i mirë tani për shiketarët. Shiketarët kanë gjithë javën, por nga javë, nga javë, neve duhet të themi që më perfektja që ka bën është dita e martë, dita e njëjtë dhe dita e shtunë. E martë, e njëjtë e shtunë ka janë ndikimet më të mira të mundshme që ata kanë lidhje me biznesin, lidhje me punën, lidhje me karrierën, lidhje me ndryshimet të mëdha që ata kanë dhe i mundësi shumë e mirë dokumentacioni, që kanë lidhje me dokumentat, ku është një moment në lidhje me financat dhe lidhje me një ndikim shumë i madh, më thonë me punën e tyre, ku do marrin një lajm dhe kjo është një lajm më i gëzuar sepse një kontratë afatgjatë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me britçap, me peshore, me dem është perfektja. Me dem sidomos është aja dhe zhëja. Dhe jemi belase me dem shenjë çdo që sa do të grindesh, po janë grindje dashurie. Jemi tek britçapi. Britçapët. Java e parë, java e ndikimeve, java e sugjerimeve. Për britçapët dhe britçapët, do shikoni se ndryshimet më të mëdha i ka britçapi këtë javë dhe marrje vendimeve. Britçapët janë indignohen shpejt, nevrikosen shpejt dhe mërziten e ta lënë mes punën dhe ikin. Por britçapët janë ata që ta ngrejnë punën nga zero në fushën e drejtimit dhe janë shumë të ndikuar në atë që ata duhet të bëjnë dhe duhet të bëjnë mirë. Që tjetër mos i thotë që pse që shku. Momenti dhe koha që është tani, është një moment mjaft pozitiv, është një moment që do të ndikoj dhe do të realizohet çështjet e punës së tyre, ka një mundësi shumë mirë tani sepse gjithmonë britçapët e dhjetëqit të dytë sidomos ka një ndikim shumë mirë në lidhje me punën sepse juve e keni këtë. Është një moment shumë i mirë të dhjetëqit të tretë të shenjës së britçapëve sepse kanë kohën dhe momentin për të zgjidhur problemin që keni pasur çështje ligjore ose çështje penale me çështje ekonomike, do përfitojnë të drejtën e tyre. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, momentet që kanë të bëjnë, koha që është në dispozicionin e tyre, për sa përket dashurisë, martesat do të thotë me dash, do të thotë me gafore, do të thotë me peshore, ku janë ndikimet më favorite, më të mira të mundshme të qenë ndonjëherë sepse ka periudha është mjaft pozitive dhe nuk ka vend për të shqetësuar. Jemi tek ujori dhe peshqit, për ujorët, të fundit. Ujorët shenja ajri japin vullnet dhe punë të papame këtë javë në lidhje me atë çka do të bëjnë ata. Është realizimi, është kuptimi dhe marrje vendime të rëndësishme.
Marrë vendimin të rëndësishëm, çfarë ndodh? Tani, nëse ata lënë këtë punë që kanë, e kanë gati punën tjetër. Lumë ata që kanë ujor në punë dhe mirë ata që nuk i din vlerën. Sepse ujorët nga do një herë, grindesh me ujorin, po grindesh keq. Është çështje ore, çështje momenti, ujorët kanë momentin. Dhe mas një ore, thonë, ndjes. Edhe mos kenë faj, kërkojnë ndjes ama. Dhe këta e kanë ujorët, për ne janë ujorët janë shumë të kërkuar. Dhe në vendet kështë do flasim një moment tjetër në biznise, kush janë më të shumë, ose pse dhe janë kaq drejtues. Kush planeti indikon dhe pse? Do flasim një moment tjetër për këta. Por flasim tani për parashikimin e kësaj jave. Në momentin që kanë vëmendjen e tyre, kthehet në çështje që lidhen me përditshmërinë që kanë ata, disa para ta marrë i marrin. Dita e sot me paradite është perfekte, sa për të mbyllur me emisionin për shembull, që duhet të bëjnë punët e tyre, të marrin telefonata, edhe do të shikojnë, atë do kujtojnë, do kujtojnë Jorgun, edhe nisin thonë për programin që po bëjmë këtu. Edhe do arrin majat për sa i përket çështjeve që kanë, mundësitë që do t'i jepen. Kjo javë është java më e mirë e mundshme sepse kemi sot, kemi të mërkurën, kemi të premten, janë ditë shumë mira që ujori duhet të shfrytëzoj për të mirën e vet. Edhe një ofertë pune që ata kanë, mund ta marrin, ofertë e dytë, janë gjendje të bëjnë dy punë, e kanë këtë mundësi, por korrikut mos i lënë asnjë sekond të shfrytëzuar. Edhe pse kjo javë është javë shumë e mirë, por te vazhdimësia duket e mbar, me dokumentacione, me gjëra, edhe pse mund të flasin, atë punë kanë njerëzit, flasin pas krave ose debate ose gjëra të natyrës, por është mirë. Në anën shpirtërore, unë jam pak fajtor. Këtu kam që të bëj, sepse kështu është, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur sepse të palidhurit, ose kam pas një lidhje me probleme, me biseta të ndryshme, u bën pishman tani, e thonë, gabim se unë ndjoha filani, që është tha Jorgo, po që s'ka e vërtet. Po dhe mua shumë thanë dhe pranaj të thash. Tani, më thetë, thash, edhe gabim edhe në kraje ka aji, ujori. Atëre, ujori të dashër, mos dhe gjoni që fërthot dunjala. Ndjoni stikin tuaj dhe njërën si keni përbalë. Kjo është me drejta dhe prandaj rregulloni sepse është koha më e mirë e mundshme, e llokumit i dum se ka për të realizuar. Okej, okay. Shenja e fundit peshqit. Peshqit. Po nuk them për me kë shkon ujori. Me kë shkon më shumë ujori. Ujori shkon me ujor të 10-103, po? Shkon me binjak dhe me dash. Mrekulli. Tani vemi tek peshqit. Çfarë ndodh tek peshqit? Peshqit thon më lër pak kohë të të jap gjithë muajin. Për punën e vet, për stabilizimin ekonomik dhe për gjëra të mëdha që në role drejtuese. Peshqit o bën pronar dhe në rolin e drejtuese udhëheqin punën ose e lënë fare. Është momenti i tyre që ata të lulëzojnë me të drejtën dhe djersën e tyre. Një moment i kohë që është tani, është koha më perfekte në ndryshimin dhe ndikimet më të mëdha që ata kanë, sepse mundësit janë. Koha ka ardhur për të stabilizuar dhe të arrinë atje ku duan. Sepse peshqit kanë një mundësi që mund bëjnë ortakri, sidomos në fushën e si le merren me exchange, merren me ndërtime, merren me shitblerje, është aja dhe zheja. Peshqit ka një mundësi plus, sepse do realizojnë një gjë të mbetur, një ëndër të vetës në sirtar për blerjen e një pasurie paluajtshme. Dhe dhjetëqi tret e ka këtë mundësi. Lidhjet solide në fushën e dashurisë ka të bëjnë shumë me gafore, me akrep, me ujor. Ka ndikime favorite dhe mundësi. Të ishin 12 shenjat për këtë javë, se si ndikon kjo javë dhe çfarë mund të ketë parasysh se cila shenje zodiakut. Unë të falenderoj, të uroj javë të bukur, kështu që jemi të hënonarshme me Jorgon.